Në ditën botërore të mjedisit, aktivistë të Partisë Agrare Ambientaliste kanë tërhequr vëmendjen e pushtetit lokal në Durrës, por jo vetëm, duke u mbledhur në zonën e Porto Romanos, në vend grumbullimin e mbetjeve urbane, nga ku kanë bërë me dije se kjo zonë është kthyer në kërcënim serioz për jetën jo vetëm të banorëve, por edhe zonës, por të çdo qytetari në Durrës. Siç mund të shihni, jemi në vend grumbullimin e mbetjeve të Durrësit. Është një zonë që prej dekadash po e lmon qytetin, por jo vetëm kaq, zona për rrotull është e banuar, familjet janë në kushte mizerabël për shkak të ndotjes. Tumori këtu ka kapërcyer gripin si sëmundje e parë, edhe askush prej dekadash nuk po bën gjë. Kemi shumë afër universitetin. Nxënësit janë të detyruar me ditë të tëra të dëgjojnë ose të ndjejnë aromën e keqe të mbetjeve, të cilat digjen në mëshirë të fatit. Këtu derat, lopët, ushqen me atë çka mbetet nga grumbullimet e mbetjeve të Durrësit, të Shijaku dhe të Kavajës. Edhe këtu, për ditë të tëra, edhe pse mediat kanë vendosur një fokus të gjërë, edhe unë i falenderoj për të, nuk po bëhet asgjë, nuk po shifet as edhe një lloj ndërhyrje, as edhe një lloj feedbacku nga bashkia. Kjo zonë vazhdon të cilësohet si bomba me sahate vendosur jo më larg se 4 kilometra nga qendra e qytetit të Durrësit, nga ku çdo ditë ka reagime të shumta nga ana e banorëve për djegjen pa kriter që i bëhet mbetjeve në çdo kohë.